Të përshëndes Bleona, duket se ka të reja apo jo sa i përket plagosjes së 4 personave mbrëm në një atentat në Lundër, në kryeqytet, cilat janë dhe si lidhen me vrasjen që ka ndodhur në Lezhë. Të përshëndes Fabiola, po në fakt ishte një ngjarje e cila rodhi direkt pas tjetrës, pra ne patëm të shtëna me armëzjarri dhe një viktim në Lezhë dhe as rreth të themi 45 minuta më vonë ne patëm një atentat me 4 të plagosur në kryeqytet, gjë e cila në fakt pas verifikimeve dhe hetimit nga ana e grupeve të cilat janë ngritur për të zbardhur të çështje, çon në një drejtim, pra ka marrë kthes tjetër e gjithë rrjedha e të dyja historive duke u bërë bashkë kështu. Dyshohet në fakt se mjeti i cili u qëllua mbrëm në Lundër, pra mjeti tip G klas në ngjyrë të zezë, është thuajse është i njëjtë, por ndryshon vetëm një shkronjë mos gaboj e targave, nga ajo që u përdorte mbrëm pra nga Rend Stafa 34 vjeç, i cili ndodhej brenda në mjet me 3 persona të tjerë. Pra burimet paktën kanë bërë me dije se ka dyshime të forta se shënjestër e atentatit të mbrëmshëm, pra ku plagosën 4 persona, 2 prej tyre të mitur, njëri prej tyre në gjendje të rëndë për jetën, ka qenë pra pikërisht dyshohet se ka qenë shënjestër gruaja e Roan Brahimit, babai i të cilit u vra po pas ditën e djeshme Fabiola rreth 45 minuta më parë në plan të Lezhës. Ndërkohë që dyshimet janë dhe të fakt lidhen nga grupi hetimor se gruaja e tij, pra gruaja e Roan Brahimit përdorte të ngjashme mjetin me atë të 4 personave që ishin duke udhëtuar ditën e djeshme vetëm pak orë pra para se të ndodhte ajo e Dhe diferenca po thua që ka qenë vetëm gruaja e Roan Brahimit. Diferenca midis dy automjeteve të ngjashme kush ka qenë? Në fakt grupi i hetimit thotë se ka vetëm një shkronjë e cila ndryshon pra nga njëra targ te tjetra, mjeti është i njëjtë, pra mjet tip G klas në ngjyrë të zezë, ndërkohë që edhe një ngjashmëri tjetër Fabiola, duke qenë që pra grupi i hetimit ka dyshime të forta, një tjetër le të themi pistë e cila e ka bërë grupin e hetimit të mendojë pra se është ngatruar objektivi i atentatit të mbrëmshëm është se gruaja e Brahimit, pra e Roan Brahimit, ka edhe shtëpinë afër me atë të familjes Demiraj, pra pikërisht 2 prej djemve të familjes Demiraj, të cilët ndodheshin mbrëm në mjetin tip G klas, i cili u përball me breshëri plumbash, ndërkohë që ka dyshime të forta se shënjestër pra ka qenë pikërisht gruaja e Roan Brahimit dhe 4 të plagosur mbrëm kanë qenë pra një ngatrim objektivi, ajo që ne së bashku kemi raportuar dhe nuk e kemi hedhur poshtë si pistë. Dhe gruaja e Roan Brahimit lëviste me shofer, Bleona? Kjo nuk është ende verifikuar, ka ajo lëviste me familjar, lëviste vetëm, domethënë nuk është diçka që është nxjerrë është një detaj i pa nxjerrë ende në dritë, le të themi nga ana e grupit hetimor, por nisur nga 2, le të themi ngjashmëri shumë të mëdha, ajo e faktit që gruaja e Roan Brahimit ka banesën shumë afër asaj të familjes Demiraj, por edhe mjeti që është shumë i ngjashëm. Kjo ka çuar grupin e hetimit pra në dyshime se është ngatruar objektiv. Kjo për faktin edhe se mbrëmjen e djeshme, në fakt ka qenë e pamundur le të themi zbardhja e një dinamike ose e një motivi se çfarë ka ndodhur pasi të 4 persona që ishin në mjet, përveç faktit që 3 prej tyre ishin 11, 17 dhe 19 vjeç, pra 2 prej tyre ishin të mitur, dhe 34 vjeçari i cili ishte duke drejtuar mjetin, ka qenë një person pa precedent penal dhe pa të shkuar kriminale. Po, do të ndalim. Vështirësoi fillimisht punën e hetuesve për të parë se cili ishte objektivi. Përqendruar edhe një herë te familja e Roan Brahimit për ta ezauruar këtë pjesë. Sa fëmijë ka Roan Brahimi? Nuk e kemi ende si informacion, Fabiola, pasi grupi i hetimit dhe ne në fakt jemi marrë me autorët apo me dinamikën e ngjarjes më së shumti për të zbardhur dhe autorët. E bëj këtë pyetje për të parë se sa ashpër kanë vepruar edhe autorët, duke qenë se ka patur edhe fëmijë në automjetin që është qelluar. Tani qëndrojmë pak, Bleona, të lutem, te dinamika e ngjarjes që ka ndodhur mbrëm. Janë ndjekur me një motor, është gjetur një makinë në djegje sipër, çfarë ke mundur të mësosh? Tjetër. Atëherë,
Po, me që se unë dalë edhe tek fëmijët Fabiola, në fakt dyshohet se pikërisht mjeti tip G-klas, i cili filloi të ndiqe dhe të përballej me Beshri Plumba që tek rretullullimi i Shkozës deri në zonën e Lundrës, pra nuk është se u ka ikur atentatorëve. Ata kanë ndaluar aty sepse mjeti ka dalë nga rruga, pasi drejtuesi mjetit Arend Stafa 34 vjeç ka humbur ndjenjat. Dyshohet që autorët ose edhe mendohet paktën nga ekspertët e kriminalistikës apo grupi i hetimit që po merret me këtë ngjarje se autorët mund të kenë parë që në mjet ka pasur fëmijë dhe janë larguar, duke parë edhe faktin që mund të ngatruar objektiv. Pra kjo ishte një shpjegim që grupi i hetimit dha edhe mbrëmjen e djeshme, por ishte herët për ta thënë për shkak se vijonte e hetimit duhet të merreshin dhe familjarët në pyetje. Pra që nga rreth rrotullimi i Shkozës, mjeti tip G-klas, në fakt familja Brahimaj kanë qenë duke festuar ditëlindjen e 11 vjeçarit, i cili fatkeqësisht është në gjendje kritike për jetën, pra mbrëmjen e djeshme, dhe andar në grupe për të shkuar në banesën e tyre, pra edhe ka qenë pikërisht rreth rrotullimi i Shkozës, ku Arend Stafa ka vënë re që po ndiqej nga një motor dhe pas disa metrash që është ka parë këtë detaj, ai është përballur me Beshri Plumbash deri në afërsitë të zonës së Lundrës, aty ku të gjithë personat të cilët ishin pra brenda mjetit tip G-klas janë plagosur, janë qelluar me plumba dhe në këtë moment drejtuesi i mjetit ka humbur ndjenjat dhe makina ka dalë nga rruga. Të gjithë, të paktën 2 autorë që dyshohet janë deri tani, i kanë ndjekur deri në atë moment, dyshohet që mund të kenë zbritur, mund të kenë parë që kanë ngatruar objektiv dhe janë larguar, sepse nëse do të ishte le të them objektivi personat që ishin brenda, atëherë autorët nuk kishin asnjë pengesë për ta çuar këtë plan dallëzor deri në fund. Fatmirësisht nuk e çuan dhe nuk kemi të paktën të bëjmë deri tani me viktima, por kemi të bëjmë me 4 të plagosur. Dinamika është e vështirë edhe për të zbardhur për shkak se disa pjesë, disa zona kanë kamera, disa zona të tjera ende jo, çka e vështirëson edhe kështu edhe punën e grupit të hetimit.